Tani, për njerëzit që nuk e din, besoj shumë pak mund ta din. Zonja ministre nuk e ke bërë vaksinën. Pse? E ke kaluar Covidin? Në fakt nuk e kam kaluar Covidin, pra, nuk e kam kaluar Covidin, s'ke bërë vaksinën. Nuk e kam bërë. Nuk e kam bërë vaksinën ende, do të pres radhën kur të vi grup mosha plus 40. Okay. Ndërkohë kjo frika duke qenë në lëvizje gjithkohës? Frikën në fakt e kam poshtur që momentin e parë kur është zbuluar rasti i parë, sepse jam bazuar shumë në ato këshilla në fakt që japim edhe qytetarëve, që për të ruajtur nga Covid duhet të ruash distancën, duhet vendosësh maskën dhe duhet të ruash edhe higjienën. Kështu që duke zbatuar këto armët e thjeshta që duket që janë të thjeshta, po në fakt duhet shumë disiplinë për të mbajtur ato, besoj që kjo ka qenë edhe fakti që më ka ruajtur nga kapja e virusit.